Kemi ardhur së bashku me Klevisin ditën e sotme për të vijuar denoncimin për një antar të grupit strukturuar kriminal të Inceneratorit Tiranës, Elton Buallin. Konfliktet e denoncimet e para për këtë individ që ka qenë drejtori Inceneratorit Tiranës kanë nisur në përballjen që kemi patur në lëndfillin e Sharrës në 18 tetor të vitit 2020, ku së bashku me deputeten Ina Zhupa kemi shkuar për të bërë denoncimin e parë në lëndfill. Më pas në gusht të vitit 2021, Klevisi ka nxjerr pjesën dërmuese të dokumentave që do t'i rikthejmë sot dhe njëherë në vëmendje. Do të sjellim dhe dokumentat e reja për këtë shtetas, dhe në 4 vite me radhë, Partia Demokratike e fundit ka qenë para 5 ditësh, ka mbajtur me 10 deklarata, konferenca dhe ka publikuar dokumenta për këtë individ, të cilin, me sa duket, SPAKU e ka harruar që është pjesë e grupit të strukturuar kriminal të Inceneratorit Tiranë. Po flasim për individin i cili ka figuruar shpeshherë si drejtor i Inceneratorit Tiranës, drejtor në Inceneratorin e Fierit, në komunikimet në Zimbabwe, në komunikimet me Mirel Mërtirin, në komunikimet kyçe me Bashkinë Tiranë, ku vendosej se ku do depozitoheshin dherat, në komunikime në shtete tjera për llogaritë Inceneratorit dhe në projekte qindra milion eurëshe në rezortet që do të investonin pronarët prestanomet më saktë të Inceneratorit Tiranë në Tunizi. Ky individ ka marrë 500.000 euro kua nga ITS-ja e Klodian Zotos, për të blerë një trual, dhe kjo është një nga dy kontratat e blerjes tokës në lëndfillin e Sharrës, dhe për të bërë çfarë? Për të aplikuar më pas për mes Stella Gugalles në AZBR dhe për të përfituar 310.000 euro e 538 euro nga fondet e programit i partë. Pra parat që do duhet merë në sot ata që punojnë në bujësi, fermerët tanë, i ka marë drejtorin Inceneratorit Tiranës bashkë me Stella Gugallen për të ndërtuar një serë, e cila, ende sot që ne flasim, vijon të mos sekuestrohet nga SPAKU. Unë nuk e di se sa dokumenta do duhet të sjellim ne ende në SPAK, sa prova duhet sjellim. Por edhe nëse nuk ka funksionuar posta, kur i kemi quar me 10 herë dokumentet në SPAK, sot i kemi bërë në format pak më të madh për t'i ardhur në ndim prokurorve dhe hetuesve të BKH-s, për të zbardhur aferën më të madhe korruptive që ka parë ndonjëherë Shqipëria dhe Tirana, që është Inceneratori i Tiranës, që deri tani ka kushtuar 132 milion euro nga taksat tona, taksat e qytetarëve të Tiranës.